rikthyer në pjesën e dytë të gatimit me qumështorin, me një recetë të ëmbël të traditës. Unë pyta qëpar, a ka dhe qumështor të kripur, apo e kemi sjellë njërë? Po, kemi sjellë edhe në variantin e kripur, edhe pse shumica e njohim si qumështori ëmbël, në këtë variant. Çfarë na duhet për përgatitjen e qumështorit ton tradicional, përveç se vezëve që sigurisht janë beata? Na duhet edhe lufra tradit, qumësht kaq sheqer, vezë. Qumështi është sigurisht përbërë si kryesor, ndaj dhe ka marrë emrin, del diçka delikate, kremoze, ëmbël, e këndshme, si një ëmbëlsirë, që shoqëron një pasdite, apo pse jo, në rastet të caktuara, ku ne duam të sillim një ëmbëlsirë. Dhe dua të them edhe diçka tjetër shikuesve dhe anvisave, duke qenë se janë meraklie, bëjnë ato pazare, dhe ndoshta ky është dhe momenti që keni dalë të bëni pazar. Gjithmonë kemi sill në tryezën tonë shije që mbartin vërtet histori, që mbartin ato traditën, shijen e dikurshme. Tradita është pikërisht ajo që sill këto produkte, siç është edhe kosi tradita me atë shijen e athët, siç është edhe hira apo edhe qumshti që kemi në tryezë, janë produkte të cilat Lufra, kompania Lufra, në këtë emër, në këtë markë Tradita, i sjell për të bërë një diferencë, një ndryshim në atë çka ne konsumojmë në përditshmërinë tonë, duke e prodhuar nga firma të vogla që kanë më pak krerë, dhe çdo produkt me emrin Tradita, për çdo shitje të këtij produkti, 5 lek shkon në ndihmë të fermerëve të cilët kujdesen dhe investojnë për të na sjellë produkte cilësore në tryezën tonë. Kaq kisha për të njoftuar, tani e ke kur unë do të bëj, do të heq tavën, do vendos pak fare qumësht. E kam thënë disa herë që në fund të zhogatimit, a do të heq tavës pak qumësht. Po, në fund fare, e bën pak si kremoze. Në vend të djathit, pse mund të shtojmë shumë mirë dhe djath të fortë dhije, pra djathra që janë të forta, jo të buta, e bën më kremoze, pra pak qumësht, pak djath e bën më kremoze. Kjo ishte veçanta që unë dua ta tregoj në fund kur të heq furën, kur ta heq nga fura. Te kjo recetë pasi unë e lë pak fare të jetë e vakët, ajsa gishti e duron. Moraj këti. O po e nga përpara, unë ajkën po lërë ti. E largoj direkt, e largoj që të kem të jetë e ftot. A ti e është e përqëndruar i ndyra, ma dhjem bajmë të kur ishim të veqin, në thoshin në jepë një këshu bukë me ajkë, ose hani ajkë se ju bënd të bukur. Por në ditët e sot me nuk e egziston më këtë koncept. Nuk e ishën se ka i ndyrë dhe në kujdesemi për sasinë për ta eliminuar atë. E shohim pak në ekran së bashku me sasinë e produkteve që na duhet për qumështorin tonë të ëmbël, qumështorin tradicional. Tre përbërës janë gjithsej, shumë pak. Dije që recetat tradicionale kanë pak përbërës. Pse kemi quajtur qumështor Kosovën? Ka është ndryshe nga ioni? Po, ka imagjin. Po, po. Është ndryshe nga qumështori? Sepse është me pet, po pra, ka dhe me pet. Diferenca është kjo. Ka dhe me miell. E kuptova. Që ne në emisionet e ardhshme do ta bëjmë. Po, në variantin në tonë. Do ta sjellim. Po, patjetër. Pra kemi 10 vez, 15 lukë sheqer, i matim kështu me numra eksakte. Edhe 1 litër qumësht. Këto janë produktet që na duhet. Vura gjitha vezët, që gjitha vezët i vura. Ju i lexuat në recetën tonë në ekran. I kemi shtuar, tani do fillojmë ti trazojmë. Kjo është e dim tani ritualin ton, që nuk i hedhim. Jo, përbashkat e vezëve tona janë në funksion tjetër, kanë një tjetër funksion. Beata nuk ka vetëm brëndësinë e vezës, po ka dhe lëvozhgun që ne na duhet. Për kokër të qefit, thot Beata, për madhësinë e vezëve, për cilësinë e tyre, për atë çka ne zgjedhim si produkt cilësor në tryezë, dhe pse jo mos e zgjedhim datën kur këto vezë vijnë nga pula të rritura në natyrë, dhe kur flasim të rritura në natyrë, flasim për vlera. Pra që këto vezë kanë brenda proteina, kanë brenda omega 3 dhe kanë të gjitha vlerat ushqimore për të na dhënë energjinë dhe shëndetin e duhur përmes asaj kokrës së vezës që do të konsumojmë, të cilën e sjellim në variantin e ëmbël sot, pashtu dhe në receta të kripura. Kombinime me omlet, zjera poshe, kombinime me perime të ndryshme, bukë me vezë për fëmijët, vezë zjerë për ta, për ta nisur ditën shëndetshëm. Atëherë të duhem të 15 lugët. Këto janë raportet që ne zgjodhëm. Nëse doni pastaj një qumështor për pak antar, për një tavë më të vogël, thjesht përgjysmoni produktet, gramaturën dhe sasinë që unë lexova.
Ka edhe me 1 litër e gjysmë qumësht. Ka 17 vez. 15 vez, 12 kokra vez. Ua, që atë më vez, vez. A, më i Beata, që farë më bënd ti? E shikon sa shumë të dua Beata? Vez, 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 tem. Po që temun e shkreta, ti fillon jetën e mbrion, që temun? Se kam fajnë, unë ka fajnë viza. Në cilin pastaj, kemi kohë në ditët në vijim të japim disa fakte interesante, jo vetëm rreth vlerave të vezve, por edhe mënyrave të ndryshme të përzjedhjes të tyre. A, kjo është shumë e rëndësishme. Ose fakte të ndryshme kuriozitetesh. Është shumë e rëndësishme, sepse jo të gjithë njerëzit mund t'i kuptojnë. Por edhe mënyrën e konsumimit, se s'mund të hanë për ditë nga dy vezë, për shembull. Ka edhe kjo një kufi. Mund të jenë patjetër. Të themu të vërtetën, ma po të më japësh vezë, çdo ditë e dua. Mirë, çdo ditë e haj dhe unë, pura puna është që a është nuk normale, duhet të pyesim, edhe në vazhdim peshës. Është normale, po të peshës, të kujdum albuminës, kujdum problemeve të tjera që mund të ketë çdo kush. Për fëmijët di që është rekomandueshme, pse jo edhe për ditë vezë, për të rriturit jo. Për shkak të kolesterolit, kështu që duhet të mendojmë. Po e ishim ato gjëra më njëki, po pa tjetë që po ja bërë analizat, unë dola, me kolesterol dola, po. Tren një avë bolike. Po, edhe fillova duke i thënë vetes, pak më shumë nga që duhet kisha. Po kisha me kisha, po, pa tjetër kisha. Qa ti bëjmë Beatës? Unë kërë e kam këtu... Pastaj për kolesterolin kemi rubrikat të tjera që flasim. E në tregojmë... Angelet të veza? Si e kurojmë apo si ullim vlerat të tyre. Po të piloj ju me Niki Lëre. Po mi aftum vetëm me usullu në modus, Filip. Mishë dhe pastaj vazhdojmë e të tjera. A, shiko, a, shiko. Pra ndaj thonë që një mol në dit doktorit i thot ik. Imagino me usullu në modus, qa i thua. Atërë, morëm pa ko për të tretur mirë sheqerin. U tret sheqerin, sepse nuk ndihen ko krizat. Unë nuk doja të bëja sot me pajisjen elektrike. Jo, më jo, doja të bëja biseda me ju, të diskutoja, se nuk në lënë ajo zhume e madhe, nuk në lënë. Pas që mështërit? Po, kemi një fërges me... Fërges. Opa! Që mështi duhet jetë i vakët, famë. A ju thash? Sa të ndjej dhe të duroj gishti i vogël, kur ne zëmë kostin. Tani, në telefononi, për ju që po në ndishni, dhe në thoni, cili është varianti i qumështorit që ju keni siel mësë shumëti dhe që dini të gatuani më mirë në familjen tuaj. Me pet, pa pet, i ëmbël, a keni gatuar në një qumështorin e kripur, dhe qëfar ishtë toni tjetër, në e mësoni ju, letë të komunikojmë. Ne solëm këtë variantin e qumështorit kosovar, shumë të thjeshtë tre produkte, ka sasin e vezve të qumështit edhe të sheqerit. Ka e majsvin, po mund të thuhet edhe sytë pite. Sytë pite ka dhe këtë emër, ka dhe këtë emër, pra ka shumë, shumë shtori qan, shumë shtori përmetit, me petën e hedhur, me petën që është vetën pjesa rrethore dhe si për i shtohet veza. Pra, op, mua më shtretur gjithë. Niki, mund është tani të mashtosh, qumështin, gradualisht, gradualisht. A, bravo. Kaq njerë, që ta marim e të njera. Edhe që më shumë duhet jetë shumë inëzhe, se në piqen vezët, në piksen aty, që që mjaftushëm është me sa shofë. Direkt, kemi telefonatë nga cili qytetë, kë kemi në linjë, mirë mëngjesi. Mëngjesi nga Tirana. Mirë mëngjesi, zonja nga Tirana, si qëhëni? Mëngjesi. Unë Diana. Zonja Diana. Zosh. Kënajsi që bisedojmë së bashku. Po, kënajsi që Atere, ke telefonuar për qumështorin, besoj? Po. Si gatuan ti në shtëpi qumështorin? Është ky varianti që të preferon më tepër familja, apo ke një variant tjetër? Jo, unë kam një variant tjetër. Pa na e thoni pak, ta dëgjojmë. Unë në gjenje pit, atë zë grumin, pak një pesën, pak më të madhë që të parë një po. Tekësia, pasaj e qumështorin e bëj me 1 litër qumësht, me 5 kokra vezë, edhe sheqerin që qikoj si mbasë... Shies, po. Edhe me qenë. Pra e zë me 5, qumështor me 5. Po, e këse ja të qytët, e këta të një një përmën, dhe mesin gjenë e qytët. Me vezë. E pra e ngrek shuanësht, dhe në mes mbetet masa. Po. Po, dhe e tjekë, dhe në të dalë, pasi një shkur që të bëhet si ashtumë, një t'i kështë e qërë të ashtu, po. Që të ndjenë ato kokrizat?
Po, jese që kipër që dhe ajo të pike të qike dhe mosbati. Ajo është jona, ajo është tradita jon. Po, po. Ajo është tradita jon. Varianti i qumështorit ton. Këtë ma kam tuar vje. A, shumë e mirë, është... Që kur se ke dhe gatuar? Ke ko? Ja, për pashkët e për. Për pashkët, bukur fort. Mirë, të falenderojmë për sugjerimin, pra nasolle këtë variantin që ne e kemësil. Do të pyes më falë, Albana, po që mështorin e kripur e ke provuar ndo njëherë? Jo, nuk e kam mështatë, nuk e kam. E kemi siel njerë dikur në programin tonë, në guzhinën e Reze Djeli, që mështor të kripur. Po, unë e kam siel në mënyrat të ndryshme, po ja që nga zonja mora këtë me sheqerin si për me këtë se kësha provuar. Të falenderoj. Ja, këto në nga duan, këto sugjerime nga duan. Këtë rukët dhe vogla. Këni një emision të të bukur. Falemderit. Shumë falemderit. Të urojmë ditë të bukur. Falemderit për telefonatën, që të rokite në këtë dritarë zonë tonë. Dhe tani ne përfunduam që mështorin, si që mund të shihni. Kaq. Ja, kështu. Me jepë mua të tasim. Si që është, do të vendosim në furë. Duhet në furë të parangrohur 200 gradë, e lëmë për 10 minuta dhe e qojmë 150 gradë për 20 minuta, sepse do avash, avash. Në momenti që ne fusim lugën, luga mos të marri ujnë, sepse lëshoj një sifar ujnë nëse ne nuk e kemi temperaturën e duhur dhe minutajën e duhur. Unë për efekt që kam vendosur pulën, nuk ta vendos tani, sepse unë ta qoj dëmë. Jo, do t'alëm dhe pak, shikë, Albana? I duhet edhe pak minuta. I duhet edhe pak, i duhet edhe pak. Lëm pak që më shtorim një njën dhe si që veprojmë në shpi, baron njëra, fillon tjetra.